këngëtare, dhe pse unë besoj ata nuk ju lodhin kur, megjithatë dua t'ju them se në mesin ton ka edhe vallëtar shumë të mirë, instrumentist shumë të mirë, po edhe piktor shumë të mirë. Atje dhe në cepin tjetër kemi disa vajza që gjatë gjithë kohës po pikturojnë. Unë do doja që të më përcjellë njëra nga kamerat edhe ndriçimi dhe të shkojmë tek vajza këtu, le të hapim pak hapësirë. Zemër, kthehemi bashkë nga kamera. Se ke emrin? Elvira. Elvira, je lodhur? Jo. Po ti po pikturon, apo mund të dëgjosh këngët, po kënaqesh me to? Po. Të dyja po i bën atë njëjtën kohë. Mirë, më thuaj, çfarë ke bërë këtu? Le ta shoh edhe kamera. Ja, fol kështu. Çfarë ke vizatuar? Kom vizatuar një tofë lule dhe ja uroj Nazmijes ditëlindjen. Ja uron Nazmijes ditëlindjen. Ju lutem një duar trokitje. Sepse vajza sa po ka thyer një rregull të skenarit duke zbuluar një festë të dytë të saj. Nazmija sot mbush 13 vjet. Urime Nazmija! Një urra e madhe, donim ta ruanim për në fund, por ndonjëherë na zbulohen dhe sekretet. Ndërkohë le të më ndjek tash një tjetër kamerë, këtu kemi dhe një tjetër vajzë. Mirëmbrëma, si e ke emrin? Alketa. Alketa. Ti edhe këngëtare apo po gabohem? Po. Do të këndosh një këngë të bukur edhe sonte. Afrohu tek unë. Më thuaj të lutem, çfarë ke vizatuar këtu? Kam vizatuar Nazmijen dhe këngën e saj Dy zemra. Po pse pikrish këtë këngë? A mos pëlqen ty më shumë ti kënga Dy zemra? Po. Më shumë ti. Mirë, dëgjove këngën, do ta dëgjosh edhe më vonë sigurisht. E tani le të kthehemi bashkë nga kamera dhe prej këtu le të prezantojmë këngën e radhës. Është një tjetër mike shumë e mirë e Nazmijes, Donika Abdyli, që tash sjell për gjithë ne këngën e saj të bukur. Alibaba titullohet kënga, ndërkohë kamerat përqendrohen tek skena dhe tek Donika simpatike.
Tani, sërish është radha që të ftojmë shoqëruar nga duart trokitja juaj, protagonistën e mbrëmjes së sonte, Nazmie Selimin. Sjell për ne këtë radhë këngën Vera, pushimet verore dhe këngën e bukur Valle. Leta duart trokasim, e Nazmie, skena është sërish vetëm e jotja. Era e detit vet e vjen këtu në shpirt, sa shumë gëzim që ndjen. Dhe njëherë valët e leta janë njësoj, mes tyre dua të lundroj, mbi krye lartë shodjelli të ndriqoj. Vera më pëlqen ka ngjyra shumë, si një pjesë e saj dua të jem unë. Can
Nazmi e Selimi dhe kënga e saj Valle. Faleminderit shumë për atmosferën, vërtet ishte besoj një valle shumë e madhe. Fundja kemi vallëzuar që gjithë bashkë. Ndërkohë, vajza që më parë u prezantua si një piktore, tash e ka radhën për të kënduar. Po Alketa, është radha jote. Të lusë të shpejtosh pak, gjersa vjen tek unë. Alketa sjell sot për gjithë ne këngën e saj